cili është kryeministri më i mirë që ka pasur Shqipëria? Edi Rama. Edi ka disa të mira në krahasim me të tjerët. Është kryeministri më me personalitet që kemi pasur ne në një herë. Ka një dëshirë për punë, ka fantazin e piktorit, sepse është profesioni që ka fantazin, edhe e i pëlqen të bëj gjërat të bukra. Ky është mendimi im. No comment, se zgjasma. Më e mirë për mendimin tim është doktor profesor Sali Berisha. Ka bë progres, boni rrugë me komit, ka bë në çdo aspekt. Ai nuk ka ardhur as herë s'ka pushtet me si puna këtit maskaje gjatë. Bashë duhet të kishe ikë, se ka hom 4-5 zgjedhje. Unë shkoj gjë moralin e njerëzit, qëri aty. E në bo qita të qorin e kavajës, a që doli më rëmë. Ja si janë tregëll, si janë tregëll. Kujte më shme edhe me, nuk për shalë që shpo bo doktorin e për. Ik, me se si du. As kërkus, as një. Pos, pëse të notat të shenë, të gjithë një kazan janë. Desat kemi të nuk vëtoj për as një. Me me të shevë, ka qimë burë e mande lafil. E pak u përmëntushë, edhe shumë kërkus. Qithë i sojën? Po e dira, ka diskutim. E dira. Po se është me i miri, rrugë, qetësinë, policinë. Edhe për sa kohë do e ketë Shqipëria Tiranë? Sa shumë vite.